Selvia ka ndarë një postim tejet emocional në ditëlindjen e saj, duke kujtuar bashkëshortin e saj të ndjerë, Shpat Kasapin. Përmes fjalëve prekëse ajo ka treguar se mungesa e tij ndihet edhe më shumë në një ditë që dikur ai dinte ta kthente në festë. Sado angazhime të kishe, sado momente të vështira të kishim kaluar, edhe kur jeta na sfidonte aq shumë, ti prapë nuk e harroje këtë ditë. Ti dije si ta bëje ditën time festë. Dije si të më bëje të ndihem e veçantë, shkruan Selvia. Ajo rrëfen se gjatë gjithë ditës ka pritur që Shpati të shfaqej, duke shpresuar për një moment se gjithçka mund të ishte vetëm një shaka e hidhur. Dhe sot, gjithë ditën kam pritur të vish, të hapë dera dhe të më shkruash, Surprizë, Selvo, ishte thjesht një shaka e hidhur, por ti nuk erdhe, shkroi ajo. Selvia shprehet se ende e ka të vështirë ta pranojë mungesën e tij dhe se pavarësisht se mund të duket e fortë para të tjerëve, brenda vetes përjeton një dhimbje të madhe. Sot të gjithë mund të më shohin të fortë, të rregulluar, të buzëqeshur, të prezantueshme, por askush nuk e di sa shumë jam duke vdekur përbrenda çdo ditë, rrëfeu ajo. Në fund Selvia e mbyll dedikimin me një mesazh të dhimbshëm për mikun e saj. Sot është ditëlindja ime Shpat, por pa ty, kjo ditë nuk është më si dikur. Më mungon më shumë se çdo fjalë që mund të shkruaj. Shkroi ajo duke prekur fansat dhe jo vetëm.